Mirë se vini në shtëpinë tonë, shtëpi e cila sjell gjithmonë aromë familjeje të dashur. Në aroma e ditës sotme në shtëpinë tonë vërtet është shumë e këndshme, mirë se erdhët, sepse ditën e sotme ne kemi vendosur të flasim për biskotat dhe amaretat, por përgjithsisht do flasim për biskotat. Tryeza jon është mbushur plotë për plotë me lloje të ndryshme të këtij produkti i cili na shoqëron çdo ditë. Nuk besoj që nuk ju pëlqejnë dhe varietetet që ekzistojnë, falë edhe historisë që kur është krijuar, sigurisht biskota, janë të panumërta. Kështu që sot do mbëltohemi e do kënaqemi shumë. Ja, ve sigurt se po ju shkon goja lëng në këto momente teksa shihni pamjet, është momenti i dur kur ju mund të hani një biskotë të shoqëruar me kafen, kakaon apo çajin. Fillimisht do të ndalemi tek historiku i amaretave, por edhe i biskotave. E kush nuk do ta donte një biskot për ta konsumuar në mëngjes me qumësht apo kafe? Biskotat janë ushqime të vogla, të pjekura, të ëmbla apo të kripura, të sheshta dhe të thata. Baza e tyre është mielli dhe mund të jenë të forta apo të buta për të konsumuar. Biskotat mund të jenë të thjeshta vetëm me miell, gjalp dhe sheqer, por mund të jenë edhe komplekse me një shumë llojshmëri përbërësish të tjerë brenda tyre. Kjo në varësi të preferencës që konsumatorët kanë. Këto gatime të vogla nuk u shpikën si një ushqim i mirëfillt, por si një testues i furrave. Fal kësaj, ne sot kemi mundësinë të shijojmë lloje të ndryshme biskotash. Në fakt, biskotat u shpikën shumë më parë sesa të shpikeshin termostatet e furrave, si një test fillestar për të provuar nëse furrat kishin arritur nxehtësinë e duhur për të pjekur. Për të evituar djegjen apo mospjekjen e një keku të tërë, testi bëhej me një kek të vogël, ose i quajtur ndryshe me një biskot. Askujt nuk ja merrte mendja se brumi që realizohej për të testuar nxehtësinë e furrës do të bëhej një produkt më vete, shumë i pëlqyer dhe shumë i kërkuar. Ëmbëlsirat e bujarisë ishin të mirënjohura në perandorinë persiane dhe prandaj, sipas studimeve dhe fakteve historike, mendohet që biskotat janë shpikur në Persi ose ndryshe në Iranin e sotëm. Në shekullin e 7 para erës sonë, pikërisht në fundin e shkëlqimit të kësaj perandorie. Prej shumë vitesh këto gatime të vogla dhe shumë të shijshme u bën shumë popullore. Me to fillonte mëngjesi i shoqëruar me kafe apo qumësht. Me to shoqëroi pauza në orarin e punës, por edhe shoqëroi kafja apo çajin mbas ditës. Qofshin ato të ëmbla apo të kripura, ngelen gjithmonë të preferuara për të gjitha grupmoshat. Sigurisht edhe ne në shtëpinë tonë do të gatuajmë biskota dhe amareta. Me mua në studio, në kuzhinë, është një nën e dashur, një gjyshe, një mama, është Sofia Lënga, e cila vjen nga Korça. Do të kemi shijen e një anvise, tipike shtëpiake. Sofia, mirë se erdhe. Mirë se vjeta. Kënaqësi që je sërish me ne. E ndi veten shumë krenare që ndodhem për herë të dytë në shtëpinë tuaj. Dhe ne të ftojmë të vish sa herë të duash. Faleminderit shumë. Kemi shumë nevojë për recetat e tua të shtëpisë. Po. Nuk ka si recetat e mamas, edhe veçanërisht recetat e gjyshes. E kur bëhet fjalë për biskota dhe amareta, janë edhe më fantastike. Po. Tani. Vjen nga Korça. Si nga është Korça, periuda tani, është sezoni perfekt tani është, për të bërë një shititje. Duke ardhur Behari, themi ne nga Korça. Gjerat akoma është freskët në Korçë, jo si këtu në Tiranë. Po. Në Korçë është freskët edhe gjatë të stinës së verës, po. Ndryshe nga e qytetet po, e tjera. Po, Korça është Korçë antike, ka qenë Korçë plak, i thëshim e arteve. Tani Paris i vogël. Paris i vogël. Po. Ti për këtë dyja prezave. Sot më folëm që do bëjmë biskota. Biskota. Ti gatuan shpesh biskotat? Unë gatuaj shpesh, po dhe kam gatuar, themi, para 30 vjetëve, që neve kemi rritur fëmijët, po? Me biskota çaj, i thoshim. Me biskota çaj. Të cilat ishin? Të cilat janë... Po, mund t'i tregosh i ketë tek shporta. Ashtu, biskota çaj ju themi këtyre. Aha. Këto. Këto janë biskotat e çajit. I regulonin fëmijët për në shkollë, u bënin dy piskota nga këto dhe në qikë qaj dhe ikni, sepse ashtu ishte i koa. Ishte i koa e varfërisë, ta themi. Kurse tani... Mirë, më duket shumë aristokracie të zjohesh në mëngjes, të hash këto biskota të shëshëruara me qajn, po. Më duket që pavarësisht të varfërisë, aristokraci në një farë mënyre. Tani janë gjerat më efkula, ka gjera akoma më të... Po, mund t'i majmë dhe të gatshme. Këto është. Tani,
Në Trieste ke shtruar përbërësit që do janë përbërësit bazë të biskotave. Dhe janë mielli, qumshti, veza, sheqeri dhe fryrësi. Po, këto kemi. Këto kemi. Dhe këto do fillojmë që të tani, cilën nga biskotat do të bëjmë tani, sepse këtu është shporta që ju do të gatuani. Dive do të bëjmë biskota. Këto janë disa nga biskotat që do të rendisim. Janë tre lloje biskota, edhe një herë këto janë biskotat për me çaj. Me biskotat e çaj. Këto i themi biskota bishtalece këto të tjera. Bishtalece. Me kafe, kur na vjen ndonjë gjitone, po. Kur ju vjen ndonjë gjitone për të nderuar. Edhe këto amaretat, këto biskotat në brëndësi kanë dhe pak lëkurë portokalli. Po. Ndërkohë, kurse këto të tjerë, edhe ato të asaj rrugë janë të vendë. Po, tjerë s'kanë ndryshuar formën, tani. Kurse këto janë të tjera. Nga shia, më pëlqyen shumë edhe këto. Këto janë të tjera. Edhe këto, kur vejmë gjokundi, me qëfar bëhen këto? Sepse atyre, ato bëhen me vezë dhe me gjalpë, e pak qumësh. Kurse këto piskota të qajtë... Edhe me forma. Po, dhe me forma, si mas dëshirës. Dërsa të qajtë janë më të thjeshtat, janë pak të forta, sepse supozohet që do të kalonë në qajtë. Po, në qajtë, po edhe që të mos në aprisheshin, sepse flasim për kohën e parë. Kurse edhe për tani, flasim për këto që janë pak më të buta, që... Po, nisim të bëjmë biskotat e qajtë. Kemi marë mjellin, qumshtin dhe sheqerin. Sigurisht që kemi edhe fryrës. Një recete shpet, ndaj dhe ne po bisedonim pak përsa i përket biskotave dhe historiku të tyre në familjet shqiptare. Urdro, një recet. Falenderit. Shumë mirë. Kemi ndezur furën në 180 gradë, kur bëhet fjalë për ëmbëlsira, duhet të ndizet më parë. Dhe marim... Do fillojmë? Do fillojmë, direkt. Ju i bëni me sy. Neve me sy se jemi shqipjake. Nuk jemi në guzhinë apo në një punë që do t'i bëjmë me gramatura. Po dhe kështë me gramatura i bëjmë në qëse... Po bëmë mirë me sy. Nëse janë hedhur për bërësit shia është. Po. Hedhi mjell. Po. Do bëjmë shumë pak, thjesht sa për ta ilustruar. Sa për të ilustruar se si bëhen. Kjo është në fakt një ilustrim për ne vajzat e reja. Po, po. Për të bërë këto biskota, që unë kam në dorë. Të marim një kotë nga këto, që këtë sheqerin të atreti më për para, sepse po të bjerë atje, bëhen ato kokrat veqe veqe dhe pak si të da. Në që farë do të atresish? Do të atreti me pak qumësht dhe pak ujë. Shumë. Kemi qumshin. Je mësuar në shtëpinë do. E po tani, po bëhem e dyta herë, mbase e vi dhe një herë tjetër bëhem tre. Të vish, pse jo? Sofia, sa nipa dhe mbesa ke? Unë kam 17 nipra dhe mbesa, edhe 3 strënipra. 3 strënipra? 3 strënipra. Shumë bukur. Tani, kur nisë të bësh biskota për familjarët e tu, duhet bësh pa fund tava, tepsi. Do marrë një kile mjellë, do marrë sheqer shumë, do marrë petë gjithëve nga shumë, dhe këshu që do të bëjmë një prave dhe mbesave, edhe këtë këshu. Pa mas. Pa mas, fare. Pa, mund të marrim pa kuja tje? Pa tjetër, mund të marrim, e hedhim në një tas. Pa, që ta përzim, që ta tretim sheqerin. Tani në ashtë rritur shiku e shmëria në se po nashojnë familjarët e tu. E po tani... Gjitha jo familje madhe, të gjithë në Korçë që jetoni, apo edhe në Tiranë dhe në emigracion? Në Fjerë. Në Fjerë? Në emigracioni kam fëmijë të shumë. Dhe i përshëndesh dhe ata fëmijë se i kam lartë dhe... I puthim, i puthim. Dhe të gjithë njërëzit tim që i kam jashtë shtetit. Po, në fakt, një përshëndetje për gjitha ta që nga ndjekin në emisionin në shtëpinë tonë, në përmjet ekranit të Top Channel, ata që ndodhen largë shtëpisë tyre, shpresojmë që ne ju përcjellim pak dashuri dhe aromë shtëpije shqiptare nga emisionin në shtëpinë tonë. Tani, kemi hedhur, sepse po kënaqemi të dyja duke bërë muhabet. Tani kemi hedhur një vezë, sheqerin, pak fryrës, edhe qumësht. Edhe qumësht. Edhe ujin. Edhe ujin. Dhe fillojmë bëjmë masën. Tani, odhëm shumë. Tani, kemi shumë knajsi sot në studio.
Jemi biskotat, nuk ka probleme dhe po nuk na dolën mirë se kemi shumë biskota në studio. Do mundohemi po një biskot e veçantë ditës së sotme je ti, Sofia. Faleminderit shumë. Dhe unë e ndjej shumë krenare veten që jam. Jo, vërtet, ti je krenare për veten. Tani do na thuash edhe sa vjet që? Po vetës tregojnë, po do t'i them unë. Po i themi se jemi të lirshëm, jemi modern. Unë jam 70 vjet. 70 vjet. Jetë të gjatë e të lumë. Faleminderit. U bësh 100 vjetë, se thuet. Faleminderit. Mirë, tani, e bëm dhe brumin, po, do të vendosim në taf. Ajo që shka kemi hedhur deri tani është mjeli, sheqeri, sheqeri ne kemi tretur për para. Po. Ne mund të bëjmë edhe me sheqeri plur që të mos të kemi... Po, me sheqeri plur nuk bëhet e mirë brënda. Sepse sheqeri plur bëhet për të spërkatur nga sipër biskotat. Po, vetëm për të plurosur nga sipër. Kurse ky sheqer duhet ta tretësh, është apo stafat për këtë punë. E kemi tretur me pak qumësht dhe pak ujë. Po. Dhe masën e kemi gati. Thjesht ilustruam se si bëhen biskotat e çajit. Në mënyrën e tyre më të thjeshtë. Ne që kemi këtu. Dhe si që janë bërë për para. Po. Bën shpesh ëmbëlsira? Bëj. Bën. Bëj shpesh, bëj. Çfarë ëmbëlsire kanë qef më shumë nga duart e tua, niprat, besët, fëmijët? Bëjmë një lloj jo piskota, po i themi në korçë dredhanik me djathë. Po dhe me ëmbëlsire bëjmë, më fal. S'ka problem. Nuk ka problem se bëjmë të kemi të tjerë. Tani sa e shkathët lëvizjet e instinktit. Po tani. Mund të gatuajmë këtu. Po, po. E pastrove. Do të hapim brumin, do t'a punojmë. Mashallah, mashallah, sa e shkatët që je. Marim mjell her pas here. Po, që ta. Duket që ka gjithë jetën që gatuan, ka një thjeshtësi në kapjen e përbërzve, në bërjen e brumit. Është krejt thjesht. Në duart e tua ashtu duket, se je një avis shumë e zonja, edhe aq më tepër nga Korça. Kur vjen në Tiranë, çfarë të bën për shtypje? Vjen shpesh? Vi, shpesh, se kam dhe njerëz në Tiranë, kam vëllanë këtu në Tiranë, kam punata, motrat e burrit. Në krahasim me Korçën, çfarë vëren? Po tani detyrimi është të kryej qyteti. Po. Kështu që të pëlqen? Më pëlqen shumë. Por do të jetoje, do kishe dëshirë të jetoje ndonjëherë në Tiranë? E po kisha dëshirë, po vjen në Korçë. Në Korçë është mrekulli. Tani do ta vim në kjo këtu. Tani do ta vendosim tek tava. Po. Tek tava ne vajzat e reja, duke qenë se do laj menët. Po, i vini një letër. I vim dhe një letër. Ladno, vaj. Ja sa bukur, ka dalë shumë mirë, ha? Ashtu. Në formën e petës. Në të petës, do t'a presim. Do t'a presim që tani, ha? Po, që tani, që tani. Shumë bukur. T'a presim tani? Po. Ja, t'a presim. Do t'i bëjmë të vogla këto. Do t'i bëjmë me forma. Dhe do t'i vendosim në pjekje. Po. Një petë e thjesht, e përgatitur, po, me mjell, me një kokërves, me qumësht, me sheqer, edhe e shtrojmë dhe ky stili me, me pirunin në sipërfaqe. Që të javin që kë bukuri. Bukuri. Tani, e tani, kurë... Kurë, sa shpejt, sa shpejt. Urdo, është, shumë falimderit. Falimderit që, që jeni ju, sot nuk të ndimova fare. Madje ju bët brumin, na folët për biskotat, pastruat dhe tavolinën. Ja, po e bën edhe tani. Dhe të hanë duart për punë, po, shumë. Mirë, ne realizuam këto biskota, do me thënë ja, do të shikojmë. Kjo është momenti që bëhet brumi dhe kjo, ja, ta këthejmë. Këto janë bio, do me thënë, nuk kanë gjera të... Dhe kjo është finalja. Janë të shëndechme. I kemi me produkte të shtëpis, me kostët të ullët, pa shumë ndyrna, pa vajrat të ndryshëm.
Biskota të thjeshta fare, kështu që na bëftë mirë. Mirë, tani ne do të ndjekim reklamet, unë ndërko do të vendos tavën në furë. Falim deri, Sofi. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga një tjetër emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.